Shikues ndëruar, mirëmbrëma, mirë se erdhët në emisionin e 4 përballje. Unë jam Muhammed Herullahu. Ky emision është prodhim së bashku me telegrafi.com për radio televizionin Dugagjini që transmetohet çdo të hënë nga ora 20:20. Sonde do të flasim për një temë më ndryshe. Në fakt, me që është festa 28 nëntorit, ne sonde do të flasim për këtë temë. Do të flasim për ndjenat tona për kuqezë, por duke mos lënë anash as debatin që ka ndodhur në relacionin Prishtinë-Tiranë sa i përket kombit, kombëtares, flamurit kuqezë e të Kosovës. Po ashtu, do të flasim se si u përfshin në debatin për Kosovën dhe Shqipërinë Edi Rama, Hashim Thaçi, Sali Berisha dhe Enver Hoxhaj. Por po ashtu, kush i quajti titist ata që mendojnë për kombin kosovar? Do të flasim për Dardanët, do të flasim për kuqezin dhe identitetin kombëtar e kosovar. Po ashtu do të flasim për atë se çfarë duhet të bëjmë që në të ardhmen të mos ketë dallime të tilla, por të ekzistojmë me problemet tona të dy anshme që i kemi andej edhe këndej kufirit. Për të diskutuar për këto tema, sonte kam ftuar Kushtrim Sheremeti, aktor, Enkeleida Shatri, stiliste, Fatos Berisha, regjisor, dhe Dasit Palaska, avokat. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Atëherë, fillimisht, para se të nisim, të shohim një kronik të shkurtër që të regon se si nisi këtë debat. Po ashtu do të shohim se çfarë tha ish kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha dhën intervistën për radiotelevizionin Dugagjini javën e kaluar. Ta ndjekim. Që pretendojnë për kom kosovar, këta janë fune krye gjak titist Jugoslav. Janë fune krye gjak titist Jugoslav. Atëherë dëgjuam çfarë tha ish kryeministri Sali Berisha, zoti Palaska, për kënde pat. Unë nuk e kom po saksisht intervistën, shpresoj që keni pas një segment humoristik. Sepse me ndëgjua, domthonë një njeri i cili faktikisht e ka mbajt luftën e Miloševićit në Kroaci edhe në Bosni me furnizim me naftë në kohën kur domthonë gjithë Jugosllavia ka qenë nën sanksione ndërkombëtare, me të mbajtë sot fjalën për shqiptari, mund të më qenë vetë pjesë në një emisioni humoristik. Mirë po, unë e përshët që do në përmemet në gjallë dhe figura politike cilve ju ka skadua fati edhe realitet janë politikisht dhekuna, ato tash përmënon me kriju një konflikt tri në hapsina tona. E kjo është duke kështë përdur pikrisht fjallën këm. Unë e menej që nuk ka këm Kosovar. Realisht kjo ka ndodhë gjatë këtyre muajve të fundit këtë debati në relacionin Prishtinë. Po ta shtën e kam posi teren për shtatëshën për me vitu dhe për jenë. Se ndodhë kjo? Mas pari, duhet më qarru dhe qashtje kryesore. Mas pari këm Kosovar në kuptimin e etnisë Kosovare nuk eksistan. Edhe kërkush në Kosovë nuk ka thonë që eksistan kombi Kosovar. Sarë është për me në fjalla këm me fjallin Kosovar është në kuptu shteti Kosovar, që në kuptimin njëridik politik, do me thonë shtetsia Kosovare. Shteti Kosovar e këzistan, edhe ato së në më hënë as Sali Berisha, as kush dhe tjetër. E tash, dënë Shqipni, të e përshitash edhe marishtas, do me thonë këtë figurën që e pomë, do me thonë dëshirën me e shkaktu një konflikt që nuk këzistan, të thonë në Kosovë, dë njerës përdojnë që jenë Kosovar në kuptimin etnik, do me edhe ta shkopët, do në këthejnë ato reminiscencat jo titës e kështu më rrallë, sepse na ishëm me një debat në Shqipëni atje, edhe kur me një prej diskursit debatit, e poshë që atje një farë mënyre po kontestohet
shtetësia, veç për faktin e thjesht, veç për faktin e thjesht, që në varë mënyre tash dë suksesit këti veni, këti shteti, do më, sarë ka suksesi bëllon me u përvecu në që të mbrelën e përgjithshme gjithë shqiptare, e kur të qëkona i telashe, të nalojnë rahat, do më, edhe në vetëmi telasheve. Këtu është problemi që na kemi shtetë, shtetin tonë nuk ka qenë asë zgjidhja e parë, nuk ka qenë zgjidhja e parë, ka qenë projekt i lirisë. Sepse na se kena posë luksin me dhonë, so shtetë e pidojna mi posë në Evropë. Na kena dhonë, na e na mitë të rëbnum, kërë kryu Shqipnia, do 1912, të rëbnum, edhe na masë ne kena posë një problem. Qysh me arritë lirinë? Që kjo e liri o arritë me një shtetë panvarën, cilën e kena lypë na vetë në fundë, si mjetën e fundit për me realizu lirinë. Don, edhe këtu mualive tash, a janë shqiptar, a janë kosovar, nuk ka kurrë kuptimi. Edhe Shqipnia nuk mundet mos sill, Shqipnia edhe këta politikanë do të konsumojnë, që janë politikisht dekon, nuk mundin mos sill me fjalën shqiptar, Shqipëri edhe me flamurin kuçezi, thutë janë marka tregtare të Shqipnisë, që na duhet me marr leje me asit. Unë për vetë jam shqiptar, jam shumë krenar, edhe e du Kosovën mas pari. E dashunia jeme për Kosovën nuk e përjashton as qenit shqiptar, e as historin, as kurse tjetër. Sepse edhe njerëz që nuk e dën vend në vet, që nuk e dën qytetin e vet, do ai smunit me dorë të kërkon. Edhe dorën zemër na fëmijëve tonë në fund do të më thon, emnin, biamnin, kën e kanë non, kën e kanë bab, ku e kanë adresën, çka janë, do të më kallëzojnë fillim. E jo çdo ditë më ëndru më thon atë çysh tash, si e bash çështë se jemi të dosh me bë diçka tjetër. E me këtë sen nuk eksperimentohet poshtë politikan të papërgjeshëm, që s'kan punë tjera, se s'din me bune e senatorit, edhe më lirë me kështë. Kjo ishte vetëm njëra nga deklaratat që është dhënë gjatë hyre muajve nga politikanët, të cilët unë e pa me dhe në reportaj, të cilët u përfshi në debatin për çështën e relacionin Prishtinë-Tiranë, duke përfshi kryeministrin aktual Edi Rama, presidentin e Kosovës zoti Thaçi, ministrin e jashtëm zoti Hoxhaj, dhe me këtë intervistë që e ka dhënë zoti Berisha për radio televizionin Dukagjin javën e kaluar, dhe mes qerash e ka dhënë edhe këtë deklaratë. Zoti Shermeti, ju si vlerësoni këtë debatin që po ndodh në relacionin Prishtinë-Tiranë? Dëgjojmë edhe zotin Pallaska, edhe zotin Berisha. Ju ndonë mendimin? Zotin Salih Berisha për testet. E para përshkruzoj rastin mi uru të gjithve, juve dhe shikuzve dhe 28 nëntorin, pesën ton të komtare. Edhe dyta me kërku falje për veshën time, po jo më nisë marrë me një emision një formatit tjetër dhe përshka këtë shkuptimit jo marrë kështu. Saj përket ashtë të pytjes. E para, ju thatë debati për Shtinë Tiranë. Në mënoj që nuk ka pas debat fare. O konë një diskutim i disa njërë, po debat nuk ka pas. A s'ka egzistu debati, për shkak se debati t'il është si me fillu një debat, a është qumshti i bardha i koqë. Na mundë me japë mënime që nuk është krejti i bardha, është pak ma i koqë, po qumsht është i bardha dhe kjo është percepcioni. Njëjtë si ideja që a ka konë Kosovara, nuk ka konë Kosovara. Emi shqiptarë dhe kjo nuk diskutohet dhe nuk ka debat për mi këto. Dastitin e Gjova tash me vëmendje që ta nuk është foj kur për një komp Kosovar është... Unë po thëmë që në kësaj dhe jemë dhe po dëgjojmë dhe kemi dëgjua dhe kemi pa emisionë ose kemi marrë pjesë në emisionë, këtu disa njështë edhe flasin edhe për kombin Kosovar, i cili thonë është në krejme sipër, është të kryu si komunitet, i cili njësër ka më shëndru me një kombë. A mundët... Shtetësisë. Edhe në aspekt kontarë, a mundët me ndodhë kjo? Edhe mundët me ndodhë, se në fund ditës kombët disien kryu, kur ka një njerëzimi nuk ka pas kombët, kombët jënë kryu shumë avonë. Diskutimi është që qka jemi na, dhe na jemi shqiptarë. Dastidi e tha shumë mirë dhe një fjallë që më përqevë, tha nuk kemi luksin që do ditë me jam dru njerëzë me thonë tash jemi kështu, tash jemi kështu. Pikrish për këtë punë, na duhet me vazhdu me thonë që jena shqiptarë, fëmijëve tuhet mi, edhe mësën e zgatëshëm këtë punë, me thonë jo tash jemi Kosovarë. O shumë e vërtejtë që në të kaljumën, ka pas njerë që kanë thonë nëjna Jugoslavë. Sot ka njerë që tojnë nëjmi... Zoti Berisha... Jo, dëgjëmë... Ka tre që përda qatë në cia, e kina... Të vijet dhe të Zoti Berisha, ka njerë që kanë thonë nëjmi Jugoslavë. Ka njerë që sot tojnë nëjmi të krishterë mas pari. Ka njerë që tojnë nëjmi musliman mas pari. Varsisht njeri qësh cilin subidentitet dënë mja qitë për para. E vërteta është që ne jemi shqiptarë, kjo është realitet. E dyta, a do të bashkohëm, a do të bashkohëm, mundë me qenë tem tjetër. U menoj që në fund të ditës, a do të bashkohëm e ajo, do të vendosim na njerëzit, nuk do të vendos as politika. Normalisht që politika duhet i parapri. Ndërsa e treta, është që për shumë sene ne kemi nevoj me vazhdu me punu.
Tash, këto zoti Berisha që e tha, tha ata që kanë gjakti test, unë nuk besoj që në aspektin shkencor ka në gjakti test. Po, a mundet me pas njerës të cilë kanë besu në titën edhe vazhdojnë të proklamojnë komi Kosovar, edhe unë e besoj që po. Se komi Kosovar projekcion të testas? Jo, dëgjom. A mundet me pas njerës që kanë besu në titën e thonë edhe këto unë e besoj që ka. Njerë që mundet me pas njerës që kanë besu në titën edhe me thonë jemi shqiptarë. Është shumë relative kjo punë. Atëherë pse u kriju ky debat? Njëherë po thonë nuk pse u kriju? E para nuk u kriju debat, tu vënë diskutime, po debat. Po jo diskutime, pa deklarata, pa Shqipëri nisi ky debat. Jo, edhe kjo është e fundit. Problemi është këtu. Kjo filloi në Tiranë, filloi në Prishtinë, filloi më bëni debat. Përshtypja ime personale, tu e përcjell këtë debat edhe tu nejt bukur shumë anash në raport me opinionin, mendoj që këtu kanë qenë interesat të caktum politik në Tiranë dhe në Prishtinë, që jo mundu për një moment të caktum të organizum interesat të ndryshe me e nxit një debat i cilin fund dështoj shumë njëse dështoj se nuk ka pas rrug tjetër për pos dështimit, ne do të me vazhdu tash, a kemi bo mjaftu shumë na si shqiptar për njën i tjetën dhe për vetën, më menoj që kemi bo shumë pak. A ka qenë, unë pajtona që është lufta për liri, ka qenë edhe liria, ka qenë motivi kryesori luftës tonë, po a ka qenë zgjedhja jonë pavarësia, dhe stet ka qenë, normalisht ne e kemi zgjedhë pavarësinë, po qëllimi jonë nuk ka qenë pavarësia, edhe pasi jemi liru. Edhe këto edhim krejt, ky ka arë si kompromis i fundit, që ka është shumë jo, nësë përdojmë që është buke, që është pavarësu Kosova, unë punoj vetë për shtetë në Kosovës, e du Kosovën qaqë që a du Republikën e Shqipënisë, asë ma pak, asë ma shumë, i du vajzat e mija që jetojnë Prishtinë njëtë si kur të kishin jetu në Tiranë, po qëllimi jo nuk ka qenë shteti, nuk ka qenë, kjo ka qenë kompromis, a është qëllim, a vazhdojmë qenë qëllim me u bashku, po, a është në interes toni me u bashku, po, në fund të ditës është diskutim, do del nesër mas nesër në debat, me një referendum të mundshëm, edhe pasaj në shtatë dastidi fillon fushat mos më bashku, unë e filloj më bashku, dikush ka me fitu, edhe vazhdojmë të udje. Nuk mora shambull dastin falë se nuk e personale. Unë si më deklaru mas pori për bashkema kundër bashkime. Ose fatosin, falë se të mora shambull. Unë jem deklaru që jem për Kosovën, se identiteti jam është pozitiv, nuk jem kundër kërkunës. Po be dastit, po në momenti që unë jem, a jeti mu bashku, unë thuj jem për Kosovën. Tash, ti e avokate dhe na edhim që ju duni ka pak me terma, po edhe na që e kjene... Jo me terma, jo, absolutisht, kjo është bot kuptim, kjo është dalim esencial në botë kuptime, na këtu në Balkan, të na përshqijë dhe shqiptorë që kemi jetu me njerëz negativ, na identifikohemi kundër shkafit jemi. Edhe këtë debat, edhe qëtu du të më këty të thelbi debatit. Debati ka njësë në Shqipni, prej një gazetari i cilje ka qujtë trathtar një shqiptarë të Kosovës që ka zgjedh me lujtë për shtetin e vetë. Qëtu ka njësë debatit? Edhe ata kanë thonë, nëse ti e zgjedh Kosovën para Shqipnis, ti si e shqiptarë. Na i kena thonë ati, veçpak, ti mas pari nuk kina i patent me kalzu kush është shqiptar e kush është shqiptar. Edhe kur e zgjidh dikush Kosovën, nuk ka më pak shqiptar. A ka ndodhur po pajtona me ty. Është më shumë shqiptar. Edhe vetëm ta përmbyllë këtë fazën e shqiptarisë në Kosovë me kalzu. Janë dy palë njerëz që mundon që i bojnë do më shumë ti Kosovës, mendoj unë. Janë njerëzit e parë, si ai që ka në ai gazetari që ka thonë tratar, ai thuhet shqiptarit, njerëz shqiptar që vendos me ty për Kosovën tratar, vetëm një idiot. I thot, unë nuk e një personalisht ato, po peqyshtu. Të njëti... A ka njësë këtu diskutimi, te përfaqësusja, te preku në Kosovë... Diskutimi ka njësë ma herët, se ti njërës e pojnë këto. Dëgjom, po une, po thom, ata njërës i bojnë dom, që e mohojnë shtetësinë e Kosovës, njëtë sa i bojnë dom, ata njërës të cilë mundohën gjdo element shqiptar mrenda identitetit të Kosovës me mohu. Këtë në dy... Që po hapëm diskutimin, kemi edhe dy panelistjerë, para se me... Shatre, a ka fillu, kur filloj, se dëgjum disa vlerësime me që jemi duke folë për 28 nëntorin, ditën e flamurit kombëtar, kur filloj kë diskutim që realisht krijojnë në opinionet të liderve politik, andej dhe këndej kufirit? Unë pak e ndjek politikën, ajsa ka mundësi të ndjek politikën, edhe në të njëjtë në kohë edhe analistët mundohem të ndjek ajsa kam kohë, por nuk është se dedikohem 100%. Por në memorien time, unë kam 13 vjetë që jetojnë Kosovë. Buren e kam prej Kosovës, jam e lidur shpirtërisht me Kosovën, tashmë njësoj si me Shqiprinë. Ndo është ta më mirë ndihem kur këthehem në Kosovë, shumë më mirë ndihem sepse është vëndi ku kam investuar shumë, edhe kam kryuar familjen këtu, ndihem më mirë këtu sësa kur shkojnë Shqiprinë. Më thëmë, djenjat janë të tila, përveç asaj që është originës time Korçës.
Unë çështjen e kombit kosovar nuk e kam dëgjuar sot. Ose të paktën mua më ka rënë në vesh diku një 6 vjet përpara. Kombin kosovar. Po, për kombin kosovar dhe ajo është diskutuar nga analist shumë i njohur në Kosovë. Nuk dua t'ja përmend emrin, duke filluar duke hedhur termat që nuk ka asnjë gjë të keqe që ne të fillojmë të mendojmë edhe për kombin kosovar. Dhe unë jam skandalizuar nga ky term. Dhe mendoni që është keq, nuk është? Jo. Askush tjetër nuk ka të drejtë të vendosi tek, domethënë të urdhëroj njerëzit për të zgjedhur se çfarë kombi duat të mbajnë. Por unë nuk e di që ekziston kombi kosovar. Dhe epoka e krijimit të kombeve ka kaluar që 300 vjet përpara. Nuk ka më lindje e kombeve të reja, sepse ne na duhet të pranojmë edhe shumë kombe të tjera që po kërkohen sot në përbotë. Pse ndodhi ky diskutim? Unë mendoj, unë mendoj që populli është ai që e vendos. Dhe gradualisht kemi për të shkuar drejt asaj pike që ose do të ndahemi përfundimisht ose do të bashkohemi përfundimisht. Janë hapur aq shumë diskutime kohëve të fundit edhe debate, po ato i shohim nëpër media. Është shumë e çuditshme, por ne kur ulemi në kafe me miqtan dhe me shokët tan, nuk diskutojmë ndonjëherë çka është kjo puna e kombit, po m'pëlqen kombi, s'po m'pëlqen kombi. Domethënë popullit nuk i intereson kombi Kosovës. Unë atë po shoh. Ndoshta mediat edhe politikanët për të cilët i kanë synimet e tyre për përfitime personale, hapin debatet të tila sepse ju intereson që ndoshta mos mendojt asë që do të bashkohen një ditë. Debat populist, po thuni, dhe mosa mund të diskutoj. Mirë, Zoti Berisha, para se me kalute, Zoti Palaska, dëgjum vlerësime të ndryshme, a filloj gjithë shka me ato që përmende Zoti Palaska me lojën, kur momentit Kosova u pranua të lojën ndërkombëtarisht të ketë përfaqësuesin e saj dhe disa nga lojtarët u tërhoqën apo larguan nga kombëtaria dhe filluan të lojën për përfaqësuesin e Kosovës? Edhe unë deshta fillimisht me e uru gjithve festën 28 nëndorit, po ma morë kjo, si gjithmonë mi merë këtu batutat kushtrimi. Edhe në fillim të ndëgju pjesetën të thashtë në të shta është teme rronë për ditë feste. Po e zbusim pa. Po, okej. Po, tash këto të këshot kam fillu më bo ma zbavitës se serialet, kështu që në shta do t'jemi zbavitës edhe ne për publikun. Me u këtyjtë pyqja e juj, mende që ajë debati, mende që nuk ka njës me atë problemin e futbolit edhe rashicës edhe shpallës ti traktar, ajo ndoshta ka qenë si një shkëndi, si një gatë, si cila të një debati cili është, që thonë anglisht, ongoing, që është gjithkonë dikun nën superfaqet që ka qëndru, edhe është diçka që gjithmonë është furnizu me stereotipet, me do gjelozia nështë balkanike primitive që fillojnë prej komshiut e mande zgjeron të jetë e Kosovë-Shqipëri. Edhe besoj që ndimon shumë negativisht edhe mos njohja që ka qenë në mes Kosovës dhe Shqipërisë në një kohë gjatë, duke jetu gati se temi paralelisht e duke mos komuniku për shkaqet politike, për shkaqet e izolimit që ka pas sidomos Shqipëria. Edhe pastaj kër është hapë, kër jemi hapë me zveti, kër këmë fillu të njihemi, pastaj ajo është kaotike, ajo njëhja, sikur në të dy të dashuarit, ka gjithë shka, ka një pasion, ka një dashuri, ajo është pasaj ofre dhe urejtjes, dhe dashuria e madhe, mundet me kalu me njerë në urejtjet madhe, kuptoni, ku ka shumë pasion, ndarje, ndarje, naturisht edhe ndarje, mundet me pasion, të thotë, këtë të është një miksi që ditë shumë. Për më këtyte futboli pak, mendaj që futboli ka shpërfaqë një loj gjelozie, që aty primitive në sensë, në mes dy shteteve, dhe pastaj aty një ndëli dhe këto agendat, si cili agendat e vetë, politikanët me agendat e vetë, mediat për naturisht për punën e vetë, dikush të thotë për klikime, dikush për shikushmëri, por mendoj që në sensë ka qenë një nisme, nëse mbetemi të futboli, e pandërgjeshme edhe pa drejt nga aji gazetarit cili ka fillu, edhe në fakt pajtuar me kushtrimin që me i thonë traktar dikujna që lunë për Kosovën, është
Por në mes, di që me thonë për post turp, por nuk di që atë thua, dhe thotë, atëherë nëse... Mas buti, po mas e o fest, për e zbusin pak, se ishtë do është në i fjallë matra, me thonë. Për fest, folja fërë kësi jesë. Jo, jo, edhe ti folje mirë. Po për du me thonë që nëse Kosovën, nëse ne nuk e dojmë Kosovën, dhe nëse ne nuk bojmë për Kosovën, dhe nëse ne nuk lujmë në fund, futbol për Kosovën, unë zdi kush do të lunë. Ta është nështë ta për i marim, për i importojmë... Kështrimi për merë frimë në vetit, që ka sënë për bajtojnë. A e u lekësja, diku është asë. Ja, kështrimi në vetit, po thotë, ki përkanë me lujtë. Jo, dhe zemë. Futbolli është të vërtet që krejnë një debat. Edhe kytash e këthen edhe këtë diskutimin, a është ma mirë këto dy shtetë tona me qenë, këto dy republika tona me u bashku në një republik, apo me me dy republika ashtu si që janë. Njëtë edhe me dy ekipe përfaqësuese të futbollit. Përfaqësuesja Kosovës është realitet, një pjesë e madhe njerëzve, edhe medjave, është realitet. Edhe, për shembull, kur unë i thon përfaqësuesja Kosovës, ka njerëz që murrejnë dhe thonë se ky po të bërbashkim. Jo, ideja është për një mash përfaqësuesja Kosovës, nëse kushdo tjetër është edhe një lojtar ai portieri i nacionalitetit boshnjak, i cili lidhej me Kosovën e kishte për shkak se gruan e kishte Kosovës. Çka, si e çon këtë të Shqipërisë? Edhe për Shqipërisë është përdorur gjithmonë termi përfaqësuesja Shqipërisë. Jo, më intereson ky se e filloi kështu, si e çon atje. Okej. Po edhe me quajt kombëtarja shqiptare. Jo, po si e quan ti? Unë e quaj kombëtarja shqiptare, e quaj përfaqësuesja Shqipërisë. Të dyja e përdori si kombëtarja shqiptare. Vetëm ta përfundoj. Vetëm ta pse po thonë përfaqësuesja Shqipërisë. Ata për Kosovës juve. Vetëm ta taktej. Po, u fatos unë i thon kombëtarja shqiptare, për me thon pak më sakt. Po, nuk ma zvoglon dashninë, nëse unë i thon përfaqësuesja Kosovës. Ose nuk ma zvoglon dashninë, përkundër asaj unë dua la më shumë. Problemet kanë filluar edhe këtu. Vetëm ta përfundoj. Kjo është nonsens realisht, çka po fleti, se realisht këtu mshefët është ekodume kjo. Kjo është një ekodume. Se thuhet kombëtarja e Shqipërisë edhe përfaqësuesja e Kosovës. Kjo i bën Liga A, Liga B ose Liga A, Liga 2. Është ekodume mshefun. Realisht janë dy gjëra të njëjta. Kombëtarja shqiptare nuk thon kombëtarja e Shqipërisë. Kur e përdori fjalën Shqipërisë, e përdori përfaqësuesja. Pa sakt është. Është kombëtare shqiptare për shkak se janë shqiptar për fasumat e kia. Jo se nesër kohë. Nëse ka diçka që mund të ndodhë ndaj minoritetit shqiptar për shembull ose ndaj sugjeron, është e pasakt, është e pakuptim fakt posa që është një term populist. Gjë, mund të do mund të ruaj dhe kjo, s'po them. Për momentin është kështu. Për fillimin deri tash ka vazhduar kështu. Edhe është racist në fundi se ti po të vetë shqiptar guxojnë me lojë. Tën shqiptar me siguri kohë ndaj minoritet. Jo e bindur. Nështë ajo 10%, po edhe ai njëri e ka pasaportë shqiptare, pagun tatimin shqiptar, një shqiptar. Me kështu. Nështë ajo me ty. Nështë ajo me ty. Çka po flas është se në aspektin terminologjik. Mi thon kombëtarja kosovare nuk mundesh mi thon, për shkak se s'ka kom kosovar. Vetëm ta përfundoj linjën më sonë argumenton më ndryshe. Mund të mos më sjell fat ose më sjell gabim. Po në fund të ditës ndaj një pjesë e madhe këtij populli që ka jetuar këtu gjenerata më të vjetra, ose disa më të reja, i ka thonë reprezentacioni i Jugosllavisë. Atëherë kur kanë bërë tifo për Jugosllavinë, edhe si ka thonë kombëtarja jugosllave, i kanë thonë vetëm tasinë. Sot i thojnë shpesh, madje me qëllim, i thojnë reprezentacioni i Zvicrës dhe kombëtarja Kosovës. E përdorin për shkak se në Zvicër nuk qenë ka kombë, se qenë ka një 50 shqiptarë që po lykën aty. Më thonë, hidja është pejtë në andre, po në fund të ditës... Për, ato bëhen me qëllim, mu, ato më pengon, se me qëllim e bëhen këtë loj fjallësh dhe sforcimesh, dhe më thonë terminologjike, bëhen me një agent, ose dojnë të tam shefin edhe me i kodu. Një që është sforcimi i thanjes kombëtarja e Kosovës, një që është sforcohet. Unë e mëj me qenë gabim, nëse terminologjik, kisht i thonë kombëtarja shqiptare. Mëj me qenë gabim dastit. Shumë e thjeshtë është kjo se qëtu, unë e përqadom me Ukopa... Po nuk jom gabim me se thonë përfaqësuesja Kosovës. Me termin e Sali Berishës, se pikrë qëtu është, dëmonë, vetëm Shqipëni, edhe përqadom në kanë qitë në defanziv, dëmonë, që kjo është problemi ja maj madhë me këtë debat, edhe kërësisht burimi është të Shqipënia, është që ti nëse e zgjedh Kosovën, i bjen që zgjedhë diçka jo shqiptare, që i bjen një farë vërtetimi i argumenteve sërbe që... Jo, veç përkëtë. Kusë është Shqipënia dhe në rastin tonë, po ja bënë si njonin durës, ma bënë ta e pashat avokatit dhe qenë ju Kosovar dhe debat. Në është një musionat Kosovar dhe është rëkun dastini, ka fojnë nëmën vetin, s'ka fojnë nëmën Kosovës. Mosu njësë për një gazetarit atje. Jo, veç nëmën një gazetarit, veç më të shkikurë. Jo, diskursi është kë, diskursi është kë, mas pare fjalla këm. Fjolla këmë, edhe që kam përdur dhe analisa, më i mjëllon drejt që edhe ata kanë përdur me një farë dy kuptimësie. Mirë, po fjolla këmë, une kërë e përdur e dhe më dhënë, fjolla këmë në kuptën shtetsin. Ti mund është me qitë 100.000 sub-identitete, apo identitete tjera, për në fund shtetsia në që kanë në kuptën, drejta dhe detyrime. E atë du të mjabu se cilit njëri qartë që jetën në Kosovë.
që drejta dhe detyrimet i ka karshi shtetit Kosovës përderisa është shtetas i Kosovës. Edhe fjala këmb në çat kuptim, sepse kemi pak don problematike fjalore, vetëm me shpjegim. Jo mos ka absolutisht fjalori ka paraqes shumë të shqiptarin që ka marr pasaportën e Shqipërisë, është shtetas, më fal, i Gjermanisë dhe mirëpo komësia. Veç me ta spiku. Jo, veç me ta spiku në sana. Ku i thot? Në Gjermani. Komësia që shtuot, që shtuot komësia. Më falë, po ta marrë një shumë shumë thjesht. Veç me ta spiku në sara, komësia është term para se gjithash, është term politik juridik. Çto duhet me kuptuar? Edhe gjeografik. Jo. Edhe gjeografik. Politik juridik. Unë jam po bëj shkurt. Është i parazgjeshëm. Jo, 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 gjeografik. Në aspektin terminologjik, seriozisht po thotë. Se po shtet patë drejtë. Fjalë tjetër, unë çto po duam ju kallëzu. Fjala për përkatësi etnike, ai është shqiptar, ai është serb, domthonë, është etnia, nuk është kombin. Prej kujt, prej kujt na ke ethnicity edhe nationality e ke jashtë. Po, nation. Për kthema, lutem, fjala nation. Shtati bjen. Jo, s'është vërtet. Nation states, jo, është një grup i njerëzve të cilët jetojnë në të njëjtin territor, përdorin të njëjtën gjuhë dhe kanë të njëjtën kulturë. Nëse futesh, ç'kjo është, po s'është politike, është kulturore. Politike, po krijues si politike. Po ftoj shikues populli, që është populli i kredit, të gjithë qytetarët që jetojnë me një hapësirë gjeografike. Mos timo këtë sana këtu totalisht kuda. Kërkush Kosovë nuk këtu mundu me kriju një etni kosovarë, që më do përkatësi etnike. Pik, shpë jap zërmëre, absolutisht në vetë mbrojtje, absolutisht në vetë mbrojtje. Mu më abo dikush të jema pak shqiptarë, pëse jetën në Kosovë, edhe pëse mas pori jetën në Kosovën që kriju si shtetë edhe projekti shqiptarëve, ju që këmë marrë me të. Po që të ditë, po aje ka fillu. Edhe në këmë marrë me qëta që të ty, po tës, kur po thu Shqipnia, kush e tha burë? Kjo pyetje jame. Kur po thua Shqipnia ka thonë çaj gazetari, për cilin po pajtona me ty, çka kush e dha? Kush? Krejt analizat, debatet që morën në pjesë. Krejt analizat kanë thonë Kosova është krahinë e Shqipnisë. Mund kanë thonë, është krahinë si Laboria, bilemi kanë marrë dëshëm, ja ku bëj çuves pak. Kosova në 2016, fakt pe, domthonë është shtet, nuk ka krahinë as e Serbisë, e as e Shqipnisë. E ç'ky debati për mua shumë shqetësues, për një arsye tjetër që po ke shpërdorë tash për politikanëve. E politikanët që në të ke shpërdorë është kjo. Që adhën qysh, hajte të kryojna shtete etnike, shtete etnike në vitin 2016, që i bjen me do teritore ku jetojnë njerëz baza etnike, që është qasja ma racise që mund me posë. A dhe mëse njerëz kanë lypë me jetu në shtete etnike në shekullin 19. Edhe pëse në kryu këtë shtete etnike, shtete 19. Pëse me jetu minoritet, nuk i egzistu, do më një kënë qytetar i klasë dytë. Sëtë vitën 2016, egzistën një sen që që drejtat njeriut, që para se gjithash, i e njere që frimën, edhe mbi qatë bazi i barabart me këtë njerës tjetë. E për qatë arsye... Në kuadrë të drejtave të njeriut, a është edhe drejta për vetëndosje, të kombëve? Vesh me ta spiku dhe se. A është e drejta për vetëndosje, të kombëve? Unë nuk e kryva, unë pëtu me kry, mazane që të pyjtjeti. Edhe unë pëtu me të kalzu. Kur vinë shpreje drejtave të njeriut, kur qështë një tona i kena bazu në konceptin e drejtave të njeriut, ko shumë ma pak rëndësi qka i, qfar përkatësi etnike i. Edhe në kuptimin, edhe dyqysh, unë e bëdu me bu, nëse vetë mu qfar veni du të më konë Kosova, unë mëne që Kosova du të më konë një ven ku mundet me ardhë me jetu, kush dhe që dhe me ardhë me jetu, me pënu më dërshëm edhe me apagu të atimit i veni. Edhe zbëna me dhonë këtë vishë shqiptarë kanë me jetu, vishë rëmumë, vishë më gafë. Atër, pas një bloku marketingu, do të këthejemi të përgjigja zotit Sheremeti dhe të Fatosi. Vazhdojmë me një bloku marketingu. Ju keni shumë shok. Shok, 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 shok. Ama zemrës e keni vesh një. Ai shoku që i qenë i mshilë sytë me to. Sa her duhet e takon. Orari për to nuk eksiston. As në punë nuk len me u boba janë. Edhe në vece me to rringat. Herë gëzon e herë dilnon. Shok mo, s'ki ka e qënë. Ajë nuk mahët me kërkon, krejt punë t'i tregon. Kush qka po thot për politikë, qka o ka ndodh me pozitë e opozitë. Në strabë ma shumë kon pe dojnë, mra pa perdeva ta, qka po bojnë. Për ka sporti, kush o maj forti. Ata kanë fitu, ju, këta, ngëm ti mu. Me të s'ka, për gjegjet majet guhës i ka. Shumë mot t'je nje, edhe i beson. Kjo është taj që prej tjerve dalon.
telegrafi.com. Shoku yt i ngushtë. Që nga kohrat e lashta, njerëzit janë munduar që ta përjetësojnë të bukurën. Me avancimin e teknologjisë, jemi zhvilluar edhe ne. Të gjitha bizneset ka nevoj për reklama 3D, reklama ndriquese, shtyp digital, autografi. Shumë të dëruar, për rikthehemi së bashku, jemi me emisionin Përballje, sot është e hënë 28 nëntori, po diskutojmë për temat tona përditshme. Edhe kjo që po flasim sonde është një përballje me realitetin në të cilin po jetojmë. Zotë Shremeti, ju patë një pyetje, e ndërprem te çështja e zotit Pallaska, te shpjegimi i nocionit komp shtet. Dëgjom, unë, na, gjithë jemi miske dhe me Dastina dhe Fatosin, po ka njëherë, sidomos në varsisht për nivellune, e pyta Lastitin, a është pjesë të drejtave të njeriu të dhe vendosja kombeve, me vendos njëse si shka përdojme bo me shtetën e vetë, ku përdojme që për para. Dhe shkjo është pytja. A përdojme të përgjith, po, vetë vendosja, se edhe këtu e këzista një varë këtë shkuptimi malë, edhe përse më duhet që shumë se rezisht e kena morë këtë temë, këtë ditë ka që festive, po që të japi në spjegim juridik. Vetë vendosja është një koncept, është një drejt e njeriu që realizohet zakonisht mrena sistemit ku jetën. Vetë vendosja është me marë pjesë në procesin e vendimarjes kolektive, edhe në fakt në ena shembulli maj mirë se kur të mohot një drejt me ushtru mrena sistemit në cilin jetën, mrena sistemit, vitë që atërë të kryot e drejta, i thujnë secesioni zhdëmtus, që qatë drejten e vetë vendosjes me ushtru jashtë për me dalë për ati sistemit që po ti mohan ato drejta. Edhe një farë njëre, kër e këshyrë të përshamu thelbin e pavarësisë Kosovës, o shumë i thjeshtë, debatin vjenë që ka shku, ka qenë shumë i thjeshtë, ka qenë, a kanë me jetu sërbë ma mirë mrena një Kosovët panëvorë, ju vesëm sërbë, për gjitha minoritetet tjera, apo shqiptarët mrena një Sërbije. Edhe na kemi fitu, na kemi fitu, na kemi fitu, e ke pak ma thjeshtë se soasin, a është pjesë e drejtave të njeriu të dhe vendosja kombëve? Vetë vendosja është mas pari drejt e njeriu. Bra, u kry, që kjo ke pyetja që him u këtëm të gjera. Edhe kërë ushtrën mrena një sistemi, nuk e ki drejten me ushkudim. Me tyshëm, se po besoj që e di, vetëm të kry. A në fund të ditës, a do të bashkohemi, a jo, e para, sot nuk mund të bashkohemi, përshka këse Kosova ka ndarjesa juridike kushtetuse për mu bashku me dikon tjetër. A është në interes të anë mu bashku, a jo? Unë menoj që, sinqeresht, menoj që po. Shembulli më atipik është edhe ekipet e futbolit. Flakën një qëtën të dyat. O pse flakën një qëtën? Ta shkërë, ale të pëndonim të qëtë pjesë pak. Më këtë dhe argument të ishin, po që ka me bo Brazili që i ka gjitha ta lojtarë. Ideja është, nëse na im ledhim gjithë lojtarët matë mirë, edhe lëjmë për një ekip, shembulli tipike në kampionati evropian i kalum, edhe sukseset, edhe mënyra që trajtu. Po, veç ka pos deklarata, zotin Shremeti, ka pos përshamë deklarata, qësh është e mëshme me ardë të gjitha ta mindru flamurin për meni herë? Përshamë, unë këmë po emision sportiv, e këshyri sportin, si dikur që e për cjel, dy, ka pos deklarata nga gazetarit sportiv, këtu dhe atje, qësh është e mëshme mindru flamuri për për me njerë, prej ku që zinë në me orë tash... Dëgjom, tema për mu kishen, edhe jepë dhe me tash ato ma heret, mëstim ka debat, tema kishen me marë flamurin e Sërbis, kishë dash me tonë ashtu, se ka marë kështë... Nëse mund të mbetë apo jo përgjegjëm, falë... Mbetë edhe po përgjegjë edhe të kjo tardanë dhe ku që zinë. Aty po këthena, se për këthejt e futboli është pak ma zbavitës, edhe në këtë moment feste. Te komtarja e futbolit, mbeta... Ne, shqiptarët e Kosovës, jemi shumë të ndishëm, përshkak se kemi jetu në sistem ku një shtetin ka bërë represion bëjnë, sa që erdhë të rinë të masën për me nashdu këfare, me bërë shfarosje totali, edhe jemi të ndishëm ndaj pabarazis, sepse kena jetu, dhe më tonë kena qenë të rezikum fizikisht, edhe përshkak se kemi qenë, përshkak etnis tonë. Shqiptarë. Shqiptarë. Edhe tani, pabarazia, si? Se përna rezikohet Shqiptaria nëse përkrojnë përtorë i klasës të këtë përtojnë. Jo, për du me thonë që jemi të ndishëm kër i vehemi në pozitën e qytetarit të rendit dytë. Sepse kjo ka qenë koncepti i sërb i represionit ndaj neve. Edhe neve e kemi një farë siguresi, metaforikisht që na e qetë, kër ndodhë kjo. Edhe në kontekstin tash ma të relaksum të futbolit, kër dikush të thotë, kjo e juja është përfaqësuese, kjo tjetra është kombëtare, kjo është një pabarazi e mshefur. Edhe unë du, pyetja e me është, Kosova është shtetë sovran, është, na po pajtojmë, a është
antare e barabart në UEFA dhe FIFA? Po. Është. Më thonë, duhet ta quajmë ashtu si i quajmë edhe tjerat. Unë jam dakord që nëse i quajmë përfaqësuese, do t'i quajmë gjitha përfaqësuese. Edhe ato Gjermanisë, edhe Francës, edhe Shqipërisë, edhe Kosovës. Nëse i quajmë kombëtare, do t'i quajmë gjitha kombëtare, sepse gjitha janë të barabarta. Ndaj UEFA se ndaj asi. O, fatos, nuk, jo, jo, Kosova, Kosova sepse ka qenë nuk e bë bashkë me Serbinë, sa kemi qenë. Jo, jo, jo. A do ashta më quaj serba? Jo. Po jo, jo sepse sepse nëse jo ashtu është sepse ti. Nuk ka të bëjë me qytetarinë në rani. Unë pas pari këtë term kombëtare ka ardhur vonë te ne për futboll, edhe po më duket pak pa lidhje, sepse termi kombë është asi gjon, sepse edhe deshta edhe tema përpara po nuk më rivat se me u fut këta shikues që na shikojnë, vetë me hi në internet, me shkruajtën Wikipedia Nation anglisht, se kombë me shku shqip dalin shumë apak gjëra, del atë shumë spjegime, sa që ti humbës, prej klanit e prej fisit e terit e kombi si e njojmë na e shteti, një si mi, kështë që problematike, të këthem të futboli, përzimja e termjeve komb edhe në kuptimin e reprezentacionit edhe përfasuse se ata që lujnë për atë shtetë, është shumë problematike. Ti sot i ki në për këto përfasusa, që ka mi qujtë reprezentaciona komtare të Gjermanis, njerëzit që janë me prej ardhe prej Afrikës, një Boateng, cilë është një zezak që vjen prej nga prej Ganës, e ki një Ozili cili e ka prej ardhe prej Turqis, ose Sami Kedira që është një Algerian, edhe ata qka e në ata? Ose me sytë të zinë që ki... A është ajo komtare e Gjermanis? Ti thu që po. E kupton, është shumë problematika. Andaj, une përdu më kështu të pavarëzia. Kosova e meriton, sidomos nga ne shqiptarët, si në Kosovë, si në Shqipëri, një trajtim të barabartë. Në momentin që Kosova trajtohet si një fëmi i vogël edhe si i pa barabartë, ne kemi problem, ose s'paku une e kom problem. Une po pajtona me ty, du me thonë, jemi në të njëjtën di. Vetëm këshër, po më varet krejt për kontekstin. Të shtetis, farë është formu. Nëse shë, plus më sarrojmë që na të jetu në Balkan, i kena shumë sene, vetë sa këna dojtë për luftë, jo shumë arsye, s'pëtu me thonë që nashë na du të më konë të traumatizumë që këna dojtë për luftës, jo. Nëse e shënë në Bosnë, vetëm asë, nëse e shënë Bosnë, si e qunë ekipin e vetë të futbolit, vetëm nëse futët shikust, pasi përdojmë ishti shikust në përkëtë mjeta... Në përkëtëm, në përkëtëm edhe shëqatat përshkatarë, në ashtë dhe përkëtëm njësoj, barabar, s'ka problem. S'ka për lidhje, dhe gjo, e para, shka përdu me thonë, termi kombëtare e Kosovës është i sforcu me qëllim, për njëtëve njerës që e ka ndalu flamurin shqiptar me hi në stadion e pindodës. Edhe termi përfasuse në raport me kombëtare bo për njëtë njerëzve që e kanë, dhe më thonë, e kanë një tendencë për Kosovës. Jo, po s'ka mërë tendencë, unë e du Kosovës. Dy ekstreme, jo, dy ekstreme. Jo, e së qashtu. Nuk e ka ndalu kush flamurin e Kosovës, asë ndaloj me Serbinë. Se ka ndalu. Se ka ndalu. Por no? Mund nga nëtë që është e pasak që ke informata që ndalu flamure. Dastit. Si ka posë flamure. Ka posë flamure. Ka posë flamure. A s'ka posë flamure shqiptore? Po, ka hisë. Ska të mujtë minojtë. Normal. Ka dojë zyrtari i FFK-së. Edhe ka thonë asë një flamur, flamuri janë nuk është kuqësi. A thamë së më kopë me individ, dhe më së përshmonë, nështë ta pas ka dojnë e kështë flamur. Asë është individi, është përpacuesi i Federatës Futbolit Kosovës, nuk është individi. Nuk gano që nuk është e saktë, po vës me spiku që të prune e futbolit. Është pikrish që e që fola, ne imi shumë dishim da i kësoj, me bu mi thonë shqiptarët Kosovës, s'ki me shti flamurin shqiptar. Jo, këtë debat asë nuk u kry, asë nuk ka njësë me futbolin. Këtë debat është do të zgjetë, do të zgjasë, asë sa zgjasin këto, kanë me gjithu këto dy shtete, ose këj kombë. Po, prapë të debat, prapë nuk është debat, jo, realitet. Realitet e cili debat, edhe mirë që debatot, është shumë a mirë me folë hata, se sa me majtë mbyllur. Nuk është turpë, se pëse kjo logika, kush është me ne është tratar, është maj keqe. Po përveç, adin sa fund këna mi bërë. është maj keqe. Adin qëfar debati mundëm me bërë da stet për marveshjet Kosovë-Shqipni. Sa kanë ecë, sa s'kanë ecë, ku kanë gjithë, se kanë gjithë. Bravo, që kjo debati? Nuk është debati apo bërë a jeti paternalist, a jem unë paternalist, a unë jem qytetari dorës dytë, ati e kynë nuk është debati. Edhe nuk është debati që një shtet i përbashkët do të asjel të një reprezentacion ma të fort, se që kjo logik, atër Kina do të ishte superkampione e botës në futbol dhe në gjithdo sport. Kjo logik nuk funksional. I ki shtetet e vogla që me një sport jonë kampione, edhe ki shtetet e ndoja që nuk e sfare. Kjo logik është në favor të agendës politike që ti përfaqëson. Unë e kom respekt në tajsoj, mi po nuk është, më se përdor këta për me bo një... Ti një ekip futbolit, në e nga ti fos futbolit, e him futbol dhe asit ta shumë. Po dhe e gare. Në ekip futbolit, për qef, në Liverpool e kësha pas, Messin, Ronaldon,
këtë lojtarët më atë mirë i kësha bo bashkë, për shkak se që atëherë është suksesi. Garam që ki lutë, kër e ki tu meni këkë, se ndë kesë që në zakë është... Nuk është ajo, nuk djetë se Messi edhe në Argentinës po mundet me fitu, po bëndë. E po bëjë garë. Jo, unë mjaftu shë meni. Jo, po që apëtë dhe thonë, kur ki zhidi ma shumë, të mirëve, gjithmonë ki ma shumë sukses për tas. Mos tuj që e pejt dobe. Ashtë opcionali, po mështë... Ashtë opcionali. E vesh me kuptu. Dobë shkafit. Jo, që do mënë, problemi këtu, do mënë, i këti debat është pikre shke që Allah Fatosi. Do mënë, në fakt, kjera porën që këmë një dikën të thonë Kosovar, do mënë Kosovar, bashkë që të fjallë, që është të që, kur Shqipni, do mënë i fa referenëse krahinore më më ka duke. Edhe absolutisht më ka gritë, së më ka pëlqy, do mënë. Një varë mënyrë se kur se këmë prezentu vetën kërkahesh, me dhonë në njëmë Kosovar, në njëmë shtetas i Kosovës, dhe njëmë shqiptar, edhe atë nuk ka kurvar dy kuptimësie. Mirë, po këtë e futboli, pse nisi që këtë e banë futbol? Ja të këthejme se futboli e piknicja kërësore, pse? Kur ka njështë bushate, ke vazhdu të jodë astet, s'ka pas debatu. Po du me përfundu mendimin e se... A dhe edhe pas taj... Mendimin për du me përfundu. Kur përlonë shqiptartë, realitetën, se tash... Për futbol? Jo, për suksese, kur dujnë me përvecu suksese, cilat nuk ju takojnë. Dhe unë, kje puna e futbolit, ishte kështu, në 2012-ën, aji komentatore i sportit Shqipni, Shaku Hoxha, me një debat, kur Kosova asë ishë në UEFA, asë nuk ishëm FIFA, edhe të shkretit, do mënë, syneshin me kryu një ligë të përbashtë, për me pos qasë e ekipi Prishtinës, me u kvalifiku dhe me garu, do mënë, në kuadrë të në dy organizatave, pikrish qaj, qaj patriotit që zdi qa kështë ndodhë me të diqka, diqka kështë ndodhë, a ju theke, jo kë nuk bënd të ndodhë këtë bashkim, sepse Kosova dhe të pranohet në FIFA dhe në UEFA shumë shpejt. E para një muje që e patëm një debat në Shqipni, theke, unë e theke këmë përjetu, do mënë një farë shoku alarmant, kur këmë po flamur në Kosovës, thu ti ka dole aty flamur i Serbisë. Po të etash, pëse ndodhë kjo, mame, pëse ta përbëndoj, pëse ndodhë kjo? Kur Kosova e prodhoi Majlinda Kelmendin, që ngriti flamur në Kosovës, do mënë atje lojrat olimpike, kur Kosova e nisi me prodhu një ekipë, do mënë të futbolit, cili pjep shprese, fatkecisht politika, s'pjep shprese, që këj vend për egzistën, së omit këj vend për identifikuat veni i skandalit Hashim Thaçi, do mënë, kur e nisën këto sene me dollë, tash dëllën dë njerës dhe të dhënë, okej, këto fusha tash që ju levrun mirë, adin, mirë e shkon me qitë shajnë tonë, aty këtë markën tonë trektare, se dënë Shqipni e konsiderojnë fjallin Shqiptarë, fjallin Shqipëri edhe flamurin kusë që zi, si marka trektare të në, cilat nuk jenë, sa të jenë prënsi edhe e jonas, përshon nuk mundë të dikush, asme në e marë, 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 asme po të regoj unë që 13 vjetë jeton, ti s'ke jetu në Shqipëri. Ti ke shku si turist, ke shku si mik, ke shku si mysafir. Okej, sa për ndarje, 13 vjetë jam unë këtu, dhe akoma mua me një herë kur flitet për mua tonë, a ua jo e Shqipërisë? Qa me thënë unë? A më dëshpëru unë dhe me hikë më u kryo? Jo, me dëshpëru, po këtu e në para gjukime, unë veç përdu të aspikurin sen. Po, edhe juve këtu keni para gjukuar, veç pak një sekundë, kur kanë ardhur emigrantët mbas luftës të dytë botërore këtu të Shqipërisë. Qa ju keni thënë, emigrantë? Unë e që e këmë thënë? A, jo. Unë e ju, s'ko me gjithë. A, është e vërtet? Nuk e di vërbjës, nuk e kena emigrantë. Se neve duhet vazhdojmë të diskutojmë në mënyrë aspektin, në aspektin popullor është kjo. Shumë shpesh i kom një në Prishtinë, të shumë qakovorë në cak, erdhën këta... E po pikër ishtë kjo është... Por që është i regionale. Është që është regional. Edhe në Shqipëri i thonë, a i Korçari, a i Gjirokastriti, a i Vlonjati. Edhe aty ka probleme. Nuk trajtohet Kosova si region. Po veç, une, këtë debat, ka pësuk si reagimit fort Kosovë, nuk ka fjallë, që reagimi për Kosovës është shumë i fort. Edhe unë menoj me drejt ka qenë i fort, sepse ka qenë në vetë mbrojtje. Edhe unë veç po të me thonë, që asë në Kosovë, asë në Shqipni nuk gëzën me egzistu dikush që ka të zënë kush është shqiptar e kush është shqiptar. Bënë, përveç Prishtinës, nuk ditë që e fëmini jam, që e është identitet jam. Ta shme thonë në me shku mu ka për diçka tjetër, ti ka përsh për adresën kryesore që e ki. Adresa kryesore, edhe që kështë shtetë, veç më starojme në zënë, arsyja kryesore, pëse Kosova është kaq fragile, është pikre se eksisten që ke farë dikuptim si e thonë, anë qysh, që tash jena shtetë, më së gotë, se në shta nesër, ndryshën diqka, e spjapim qatë zërë që tash me një armen drejqë, se nesër kur bashkuem me Shqipni, këtë rëgullot. Ato e në palavra. Na duhet me funksionalizu që të shtetë... Ato palavrat nuk i dineve. Edhe ma i forë të Shqipnia. Ato ka për që të reguar koha. Palavrat nuk i dine. Unë e më fakt me nëj.
që nëse kona i model, nëse kona i model, nëse kona i model, këtë muhabet që është të kundër asaj besoti. Nëse kona i model për atë dashuri, edhe për përkushtim edhe ndaj shtetit, çashtu edhe për me lut futboll në hapësirë shqiptore modeli këtu. Domthonë një shqip. Po, hajde të ndalemi te te punë tjera, përmendje duhet jetosh për të njohur realitetin. E përmendë zoti Sheremetit, kalojmë te kjo pjesa, ndoshta nëse jo, nëse futbolli na ka ndonë, ka qenë një farë piknisje, qëka është diçka që muj me bo e që nuk është bo gjatë tyre viteve, saj e nise me qështet kulturës, me qështet ekonomiz, zhvillimit punësimit në dyanë shumë të kulturës, e shumë projekte tjera të cilat realisht mundën më bo pa diskutu temat të tila. Unë e pomenoj që debati i shdo seriosisht me sjenë që kjo. E këtu kemi probleme shumë doja. Këtu unë e kisha pas që na kajtë si shëshni në Tiranën për shtimi me fillu debati. Qka sa kishë mujt me bo? Po, në se cilin hap të mund shumë që një njësim që në rëthon. E para, po njësë në prej profesionit të avokati që e ka dastidi. Në orë një avokat i prej Tiranës në prishtimi për facu, du të mi pagu 5.000 euro për rast. A është ashtu? Jo, jo, mas pore, u shëso mirë që e mori këto, falëndirë shumë. Mas pore, në Prishtin i ki dy firma të avokaturës Shqipnit cilat funksionojnë. Kosovarën, Shqipni me po me shku. Da, stit, ljembe të mbroj ka njere, o ljembe të mbroj ka njere. O ljembe të mbroj ka njere. Jo, mas jesë qile këtë fara partijere. O ljembe që shtu dashta me dojnë. Shumë, kom të thejnë. O, ljembe që shtu dashta me dojnë. Jo, dy mjero me pagu, kom të thejnë. O, pasha zotën që dashta me dojnë. Beson që dashta me dojnë. Të njëjtin problem e kanë edhe atje. Jo të njëjtin, jo të njëjtin. Është problem këtë mund është me punu, atje s'mund është me punu. Së është qyshin njëjti problem, që të spekutej. Së tash ma qëllit temën teme. Na këtu ju këna dhëmë vlozi shqiptarë, mirë se këni ardhë. Hajde pagu 5.000 euro për vazhë një rast. Edhe, edhe... Qëfar, hajde vlozi, ja 5.000 euro paguj për një rast, ti pagu 1.000 euro për një vitit. Edhe unë i paguj krejt, nga me shpat. Jo, 1.000 euro i paguj për gjithë viti, për 1.000 euro raste. I Kosovës në Shqipni nuk gudzon me punu një avokat, është e ndalume i Kosovës me punu Shqipni. Me djeqë? Absolutisht nuk i drejt hish me as 1.000 euro, as 200 euro mi pahu. Mësë ja fut këtë ashtu të të shumë. Enkeledus, pëse? Api përgjigjës? Enkeledus, pëse? Dush me qenë shtetas shqiptor. Shtetas shqiptor dush me qenë. Edhe dush me posë projimin e Shqipnis këtu. Na i kemi leju këtu, ju kemi qitë tarifa, do mon, për ashtu se egziston një procedur shumë e gjatë e verifikimit të aty në sanë, e tash na këtu për diskriminashim avokat e Shqipnis. Ta dëgjojmë në këllitë. Gëmë, a jemi këtë shqiptarë? A jemi këtë shqiptarë? Pësës mui me morë këtë pasushat Shqipnisë? Pësës na i kanë dhonë? Katastrofë. Morë e zotit. Kjo është debati. Mirë, jemi të diskutu për qëka mui me bo. Qëtë kësuara? Qëtë kësuara? Qëtë kësuara? Unë kërët një problem i avokatëve. Këtë fore. Kjo mundë me qenë debati. Kjo mundë me qenë debati, qësh mundë me zhjithë kjo problem. Jo me nërvoz edhe me qasim. Jo me nërvoz kërëm dhutis së qashtu. Ato e dijon e së të mojë. Të kultura. Me gjithat, kultura, kultura nuk është që s'ka ecë, po ka ecë në nivel të artezve, jo në nivel të institucionave që përfaqësojnë kulturën. Pa të përmirësojmë nëse unë e jëmë... Nëse unë e jëmë në... Të kultura du të me përmene sen, i vetëmi sektur ku ka posë bashkim real, do në të gjithë shqiptare, ka qenë pop kultura për kasesh televizion. Mirë po, edhe unë e kom thonë, përshamu, digitalbi ka qenë shambulli maj mirë, sepse edhe pse dhe kanë do të aty përparimi, s'ka posë regullim shtetënur, s'ka posë si kërkesa për licenësa, për kësana, thjesht e këllëshu dhe na e kemi përparësin që jemi një popull. Mirë po, që kanë do dhe që tash? Digitalbi, top channel që e prodhën edhe digitalbin, dullin ata dhe cirkuzonta të portokalis, e i thëshin këta që e lypin Kosovën, këta e lypin nënën Sërbi, e këshin bu një farë verzionë, këtë barë kondë. Ajo ishte, unë e... Mërbe humorin qa seriosisht. Ajo kësa pasëm, si... Mërbe humorin qa seriosisht. Ajke linqim, ajke linqim publik. Po, tjetër sen që si këshur kësh ata. Në nivet institucionëve nuk është punu kur, në nivet të akademive së është punu kur. Artista kanë funksionu, Fatosi, është edhe shtetas i... është edhe shtetas i rubrikës Shqipnis. Ka pas levizje edhe në film, edhe në teatr, po jo aqë sa këna mujtë me bo, jo me kriju fondet të përbashta, i cilin fund të ditës, tu kriju fondet përbashta, ti kime bo produkte që edhe në nivel të tregut kime ishit ma gjënë edhe është edhe interes të mjeqenjës. Për mu, këto e në debatet të cilat, këto dy republikat tona, kam bo shumë pak,
tu fillu prej avokatëve që kanë bërë shumë pak, e mundët më bëjë letë kjo punë, deri te kultura, deri te ekonomia, deri te liberalizimin i tregut të përbashkët, për cila shpesher ka pas marrëveshje, po jo realizime. Qka kumbisën, falë, fa të zvisin se këtë, qka kumbisën, sot kumbje treg, do unë edhe kur i shet një kumbi, diçka, kur i shet një tregu, diçka, aj treg du të mi posë karakteristikat e njëta, kulturore, do unë etnike, kështu me rallë. Gjua është, do unë, karakteristika kryesore kur të banat etiketën e produktit. Unë i kom thonë kreçtën e kuazi patriotave të shekullit 19, që fatkecësht përjetojnë vitin 2016, nëse dëni me bu diçka për këtë punë, harmonizojnë vish një ligjë, për fillim. Ajo ligjë për etiketën e produkteve, do unë. Edhe nëse ti kime bo ligjën e njëjtë, dyon të kufinit, kur të shqitët Coca-Cola, komu shqitë, në gjush qipe me etiket, me të njëjtën kërkies ligjore për përmbojtje, edhe qaj kufi se kështë dhe, edhe në hortë Coca-Cola-s kime qenë ti një treg, një kom. Që bravo. Po jo, po ju dëni me rritën të hyra doganore në çopë vendos. Ju gabim, më thon bravo, do të thon bravo. Bravo. Ti o merr njëri sot ditë çdo kohë, më thon bravo, më thon gabim apo. Jo, ju le të mos bëni smëti për gabim. Kërkush se ka marr këtë. Po ti thon kom gabim, ti më thon gabim. Ti thon bravo, ti bravo. Nervozi jo. Jo, kjo është rrosë. Jo, kur ful bravo gabim. Jo, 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 jo. Dastidi e pas ka mësuar mirë kuptimin e fjalës bravo prej shqiptarëve të Shqipërisë. Në aspektin e kulturës, a ka diçka konkrete që kishim mujt me realizu ma mirë në të armën? Po, përmendit disa qërte zotë ishte në me ti. Unë pak me humor tash për, nështë edhe për më relaksu, ka nga fundi emisionit, kur një, në ato kurset për barmen, për ata barista që punojnë, ata kanë komunikim me njerë shumë, edhe i kanë dy tema që nuk bën me folë me kostumerin me klientin, për politikë dhe për futbol. Ne, batu i nga ka. Po, s'ka njësi nga politikanë, në tip sena. Jo, e kemi kështrimin, kështrimin. Unë të këmëthirë që aktori, më kësyn ka kultura. Më përqemi thonë vetë politikanë, përshkak se po du me besu që politikanë du me qenë shtusione. Jo si ata që thonë si politikanë, po mirën këtë shumë e politikanë. Me këto patika pak, nese, hajtë, s'ka lidhe, po mirë, bane. Jo, te kultura, jo, për shkojnë me ngjyra, për shkojnë mirë. Vetëm që po shkojnë me ngjyra, kanë mesazh. A mesazh? Se është vrapon më shpejt në drejt bashkimit kombëtar. Po duhet të bëj basketbollin, të futbollin, të basketbollit bashkë. Jo, te kultura vërtet mendoj që ka pas lëvizje, po në fakt edhe lëvizje edhe te disa institucione, se kultura prapo termi gjon, po në disa sfera të kulturës ka pas lëvizje, te filmi më më thon se kam qenë edhe vet pjesëmarrës edhe kam qenë komponu për çandrën kinematografike edhe ka pas bashkëpunime ende ka bashkëpunime filma ton bashkëprodhohen, është shumë e rëndësishme ajo, do të thon filmi çandrat filmit i financojnë filmat e Kosovës dhe Shqipërisë. Është unë rastin konkret filmi i im që do të punoj vitin arshëm, është finansu edhe nga Shqipëria dhe nga Kosova. Dhe thonë, jo vetëm ime, për ka x raste, në muzik ka shumë, sepse tregu është betë edhe imponon, regullat e lojës, dhe ka levizje në teatr, ka levizje, naturisht. Për që ka hapsin për me përmisu, ka shumë, që thonë lëmpë të dëshiruar, kjo, në që përdojnë Shqipëria është shumë e mirë, por për shembull, e kum pasmoni shembull dhe kur qështë ku mujtë me shty për parë këtë agent, që kushtri mere ti, shtyje se ti e mrena kësaj qeverisë këtu, me kryu një fond zhvillimor për bashkët Kosovë-Shqipëri për filmin, që, ose për kulturë. E ka Gjermania me Francën, bënë e sopti, dy shtetet që kanë lek pa fund në këtë aspekt, e kanë kryu një fond për bashkët, për filmat që i bojnë të për bashkët, e Kosovë-Shqipëria s'po mujnë me bo. Unë se kuptoj. Unë e kom nisë, s'ko mujtë me përfundu, vazhdoj. Jo, e Nkelej, da ka një qka një osë program partijak, e s'ku me shpërcu. Aty ku pajtojmë. Zënë Nkelej, dhe ju jetoni mes Prishtinës dhe Tiranës, si tash do ti Fatet Berisha qeta. Jo, unë jetoj më spakti mes Prishtinës dhe Tiranës. Unë jetoj më shumë në Prishtinë. Po, unë e jetoj në Tiranë. A ka diçka konkrete që kishim mujtë me bo në kulturë për me, në qështet ekonomike, apo gjërat të tjera të cilat këto dy shtete kishin mujtë në fund fundit që e prejke dhe jetën në qytetarve, ande dhe këndaj? Në rast të parë, ne duhet kuptojmë një gjë. Sa do që të mundohemi të flasim në përmedia dhe politikanë ata në fillojnë të shahen me njëri tjetrin, kote kanë. Sepse populli është aji që shkrihet me njëri tjetrin. Turizmi e ka bërë shkrije në vetë. Neve duke filluar me njëherë, duhet të fillojmë njëherë prej luftës. Nuk është mirë ta themi, po rakë kjo luftë e u pamë, ka që rasti shumë i mirë me edhe u njohëm, ka që rasti shumë i mirë i luftës 99-ën, ku qytetarët e Kosovës kanë ardhur në Shqipëri, e kemi atje shumë e kanë kuptu
janë shqiptarë njësoj si neve, sepse deri atyre kontaktet kanë qenë shumë të vogla. Deri atyre kanë qenë kosovarë. Kanë qenë kosovarë, që kemi zakonet njëjta, e shumë gjërat përbashta. Mirë po, ndërtimi i rrugve ka bërë atë që kontaktet janë shumë të shpeshta me popullit Kosovë-Shqipëri. Automatikisht kanë filluar pastaj të bëhen edhe më të shpeshta në anën e kulturës, sepse kultura i thyen të gjitha barierat. Neve nuk pyesim për qeveri, ne nuk marrim leje nga qeverit, por neve bashkëpunojmë bashkë. Dhe mua më ka ndodhur shpeshherë që të bashkëpunoj si shkollë e si akademi e Kosovës me Shqipërinë edhe e kundërta në të njëjtën kohë në projekte të ndryshme. Kështu që vetë kultura edhe sporti i ka thyer barierat edhe i ka sill gradualisht. Duhet marrim shembuj. Nuk bëhen asnjëherë të sforcuara gjërat. A ka shembuj konkret? Po, nuk bëhen të sforcuara. Pallas ka pasi që jemi ka fundit, domethënë edhe shembuj konkret të asaj që kishim shumë të ndryshu për përmirësimin e jetës. Donë bashkimi është fenomen jo vetëm shqiptar. Vitin 2016, fakta që ka nisë pak më dëpsu, po një besimtari këti koncepti, është koncept evropian. Këtë jemi të bashku, këtë jemi të bu një familje njerëzve qytetërum që gjithë jemi të barabart aty ku jetujme, aty ku shkujme dhe ku jetujme kështu më rrallë. Unë jemi ka përparu shumë bota, s'ki nevoj më mbrojt me etni, me këmbe, e kështu zanë. Kështu që në vishë po dëmë dhonë, unë jemi bindën që bashkimi jonë është i pajvitushëm. Vështë duhet më s'pi pengu, se na kemi interes të bashkimit, është një treg, thash, na qështu kanë me na po tjertë, qështu kanë me na o qas tjertë, kur nuk ka barierat komunikimit, ta që kemi rrugt, i kemi sanë tjera, bashkimi është, po bashkimi sëtë me buë, me thonë, me bujna një akt së lemë që me dollë t'i kush fotografitur në shkru t'i shkaj të flamura kënej për rreth. Jo, ajo nuk duhet përse përse përse. Në thelb edhe në fund du të me thonë, bashkimi është proces, nuk është akt për cilin ka me morë dikush në i kredit. Po, proces i këma shpangëshëm, edhe vishë të alujem letërrije. Duna me jepë një lavdat vetës. U taku me Shako Hoxhën, ke ka bojë, ke ka mytën. Nuk e tha këto të astidi. Kush? Qëto që e tha tash? Po jo, jo, me Shako Hoxhën. U taku me Edi Ramën, debat nuk e tha këto. Ma në fund u taku me mua e tha të astid. Jo, ngëm. Bravo, një vëvojnë djecë që Njëjta cene i këmë thonë prej fillimit. Jo fjallë për fjallë që të tashtë. Jo, vishë për të bëta shpiku, jo. Jo fjallë për fjallë që të tashtë. Kur të kanë qëta e për mu bashku, me valion më rotin, me shukën tënë, me valionin, e këna posë një debat, në klan ku okon edhaj që ma bëjke mu ma bëjke, tje Kosovar aje kishë emnin Islam, aje ishë ambasadori Shqipëris, kishë emnin Arab, do më thonë, unë e dastit, do në emën i lirë, shqiptar, a i mund ka të zike kushë ma shqiptar, mi dhona tina, s'dike ma shqiptu emën, me valion Muratit një të cene, i këmë thonë, dikun të vitin 2011, ja 2012, s'pysh më thonë, i këmë posë një partë debatin klan, kjo konsistencë e mendimit, e, nëse e pas ke këshyreshe, një të cene këmë thonë, e ati shaka gjiza, shako emën, e tipi, ati ju më nëshme me ka zu, që identiteti jam nuk kënë negativ, s'jam në kunder diçkovit, unë jam për diçka, e qa është esenca kërësore. Po pajtona me dastinin që bashkimi është proces. Madje, një prej domeve të mdhaja që i bojnë edhe procesit të bashkimin, jënë pikrisht ata që mënonë me sforcu. Vetëm ta përfundoj. Unë është e vërtet për një me, jëmë për bashkim komtar për shkak që përpos idealit, ose përpos që më ka thonë gjyshi ose baba, unë menoj që është edhe interes, që kjo tregu e shumë të sanë tjera. Edhe bashkimin funditës, në këtë farë konteksti evropia, mos arro, Anglia dullë, më dhe nuk është bashkë këtë trendi bashkimit për gjithshëm, po dhe ne du të me qenë të fort edhe mërëna këti bashkimi evropian. Vetëm të përfundoj të lutëm. Për mu, dëmë matë madhë që i bëjmë bashkimit, se sa me majtë flamurin ku që zetë qëto, edhe me përdorë për logo qëtë biznesit, qëtë firmet, qëtë partis, nuk ka kush ja bënë. Qëtojnë elementet që mu, si ajo që nuk e lejon flamurin komtar mërana stadionit në Finland, si ky që e manë këtë flamurin këtu edhe e shëndron në logo të biznesit atë partisa, nuk është shumë e rëndësi, të dy palët jonë ka e shkatrojnë këtë proces, madhë jonë ka e katalisojnë këtë proces, procesit skoqare, o noj. A po pajtojmë ajo? Absolutisht, me di Roma. Thujem bravo, gërë që ka përdo. Falem po normalisht bravo, se bona nërvëzën. Je bu politikan të mama. Vesh me të kalëzut diçka, kushtërë, me di Roma, problemi jam kryesor me të, edhe me veprimet e ti, ka qenë edhe vazhden me qenë, faktit që aj është të mënu me shëndru me një akt, për cilin po do me përfitu, po jena politik. E ty për ndryshe, këtë jemi, dhe dhe amanetet du të mjallon histori, se qëtë që e përmene bovën dhe gjyshë, vishë për të më të adhoni sen. Na kemi përgjësi, da i fmive
ndaj fëmijëve tonë. Bravo. Edhe para mos si jemi në fund, po fillojmë prej aty do të punu. Jemi ja realizuar amanetin, cili është i pazbatueshëm. Dastet edhe një herë mos marrë kështu. Po fillojmë jo pas amaneteve, jo edhe fëmijë. Çfarë? Pasi që jemi në fund, po fillojmë prej teje për 28 nëntorin, jemi kjo emision po transmetohet në ditën e 28 nëntorit. Urime të gjithëve të mundë, absolutisht. Unë e thash urime në fillim të emisionit, po për me përmbyllë, po thamë që... Për me përmbylla me Dardanën, ta me Kuqezet. Me të dyjat, unë jam me të dyjat. Unë e kom qenë edhe në Francë, e kom përkra komtaren, edhe në Shkodër e kom përkra komtaren e Kosovës, a qysh dush, barabar të qujmë të dyjat. Po për me përmbyllë, po thamë... Edhe në Kongë ke kontribu. Të Dardanë vesh? Unë jam edhe shtetas edhe i Shqipërisë edhe i Kosovës, unë jetoj në Tiranë edhe në Prishtinë, kështu që jam i dyzumë në atë aspekt. Po, pëtham, për me përmbyllë këtë farloj debati, këtë biseda, është që t'i kryojmë të dy këto republika tona të dashura, që t'jënë të mira për me jetu, që t'a kemi arjen e pasër, që thithim, që natyren, ekonominë e mirë, që fëmi tanë, mund të jetojnë këtu e mos të kenë ëndër me shku jashtë. Edhe më konë krenar që jetojnë këtu. Edhe më konë krenar. Shkurt, për fond, Kelet edhe Kushtrim, me Dardanë ta me Kuqezen. Unë kam shkuar edhe në ndeshje në Kosovës, mos më pyet mua këto. Është shumë e vështirë për t'i ndarë. Kushtrim, për fond, me qapë e për fundan? Për fund, jo. Për fund, me qapë e për fundan? Për du dhe njerë me avuru. Me Dardanë ta Gjamadani. Jo, dhe gjamë. Është e vërtet se na duhet me dashkë këtë vend, me majtë pastër, me përtej gjitha tjerave. Normalisht me punu të integru të dyja shtetet tona që kjo proces me jetë sa ma marë dhe bashkimi mos me si në shokus. Si politikana, si aktor. Si njeri përtej. Po dhe në fund, po du me thonë që është shumë e vërtet që Shqipnia është e shqiptarve, po ko është momentalisht e maskarajve. Atër, falimderi shumë, zoti Palaska, zoti Fatos Berisha, zonja Shatri, zoti Shëremeti, ne shihemi në përballjen e ardhshme. Deri atëherë, ju mund të na shkruani për tema konkrete që keni e emisionin, e ndiqni çdo të hënë nga ora 20:20 në Radio Televizionin Duagjini dhe në Telegrafi.com.